Ka mundësi takohet me dikë që e njëtë. Ja mirë më nxjesi, Besiona, dhe njëherë. Po, përshëndetje ku më gjithë një herë dhe për gjithë shikues të koalicionit, për shpresoj që janë duke vazhduar të qëndruar me ne, edhe po ashtu edhe me shiu gjitha këto momente bashkë me neve. Unë po vazhdoj me qëndru në Ferizaj, edhe me qënë se pak më parë të dëgjova për deresa po fisje për çmime të cilat çdo ditë ndoshta po rriten, ka një herë ka dhe zbritje, mirë po që unë e mbaj mend që në Ferizaj dikur ka qenë edhe kafja 50 cent, ndoshta edhe në Prishtinë nuk e di, mirë po që kur kam qenë pak më e re e di që kaç kam paguar, mirë po që tashmë po thuajse në secilën kafe është 1 euro e më shumë. Mirë po që ne kemi arë tashmë në një qendër tregtare, ku zakonisht ndoshta të rinjtë e frekuentojnë më shumë këtë pjesë për të pirë kafën e tyre, apo për të shijuar edhe ushqimin, apo ku ta dion. Edhe sot do të i pyesim qytetarët të cilët do të takojmë se a paguajnë më shumë ata kafe, apo i paguajnë. Kështu që po vazhdojmë edhe po shpresoj që kemi masë mirëkuptim sepse janë secili për çeft vetin duke shiju kafën e mëngjesit, edhe ndoshta edhe mundi mi pengu, po pse jo pak edhe mi u tregu juve disa çaste nga këto. Po shihni që një këngë për Halloween është vetë përgatitur, kështu që kush don mund të marrë edhe me shiju këto pak momente të Halloweenit kushdo që e feston. Edhe po vazhdojmë brenda. Edhe pse jo, po në fakt nuk pas ka dhe shumë qytetarë cilët kanë dalë, mirë po sepse zakonisht kjo pjesë është më shumë e ngarkuar, por sot të rrezë të diellit mund të më shiju kush don. Mirë mëngjesi, a mundem ju pengu pak? Mirë mëngjesi, jemi drejt pritin nga koalicioni, a mundem t'ja bëj një pyetje? Nuk kanë dëshirë. Mirë mëngjesi, jemi drejt pritin nga koalicioni, a mundem t'ja bëj një pyetje? Në rregull. Rano ti paskët. Paskët dolë me shiu kafe në mëngjesi në tjelë se jo. Në mëngjesi, a mundëm t'ja bëjmë një pyetje? Po ezitojnë të thasin. Në mëngjesi, jemi drejtë për ditë nga koalicioni një pyetje? Në mëngjes, a mundëm t'ja bëjmë një pyetje? Jemi drejtë për ditë nga koalicioni. Mirë mëngjesi, po shoh që pas këtë dalë për kafe, për pije, mirë po më nga të regoni se kush po pagun. A mund e me ditë? Zakonisht pagun. Po, ju pagun ma shumë, apo ju pagun të tjerët? Valla, pagun ma shumë. Po, pse kështu, pse po e leni gjithëherë këto me pagu? Po, na jetuj na jashtë, edhe s'pumuj na milion këta. Mirë po, në krasë me vendi ku jetoni ju aktualisht? Në Francë. Në Francë. Si janë shmimet atje të pijeve, të ushqimit, të kafës? Pak e patëm që tim goti si zakonisht si njëjt pi vjenë. Mi po atje janë pagat më të larta. Po, jo? Normal, po. Dikur në Ferizaj ka qenë më lirë. Si e shenit ashtë i qmime, do më thënë, janë ngrit, apo në krasi me vitet e kaluara, kur keni arë përpushime, si keni parë? Ma shumë janë ngrit, ashtë. Normal, ma shumë. Ma ndryshe, u konë ma herët, kur na kena jetu para 12 vite këtu, u konë ma ndryshe, tash ma ka ndru. Normal edhe rrugat nuk kanë hypë shumë, po, ma mirë shkon me hypë pak. Në këtë rrethin e juaj prap burri po pagun. Mirë, po kur dveni ju këtu në Kosovë, a ju paguajnë të tjerët apo ju vazhdoni prap? Ja, kanë njerë paguajnë edhe këta, nuk është se vishna, po ma shumë na, dhe normal është. Unë i falenderoj shumë për momentin dhe për kohën që e ndatë me neve dhe për shpresoj që keni me pas një pushim të këndshëm. Faleminderit shumë. Gjithashtu edhe ju. Si gjithmonë kur vin këta mërgjymtar të na paguajnë. Jo që ne nuk duam, mirë po insistojnë. Faleminderit shumë për tyre. Mirë mëngjes, jemi drejt për drejtë nga koalicioni, a mundem t'ja bëj një pyetje? Më qenë të afrova. Na tregoni kush po pagun kafe sot, apo çka keni dalë me shiu sot? Për qef, veç për qef, granitit pagun, besej. Po pse granitit po pagun? Jo, veç për qef. Ku mor rrugën më herët. A më shpesh pagun ju të tje shokt, apo shokt ju? Valla, jo në më shumë. Pse e ke rrugën më të larta? Jo, po kam zemrën më të madhe. Po ju a pagune? Ka i hera, mos në len granite. Granite kërësisht pagun. Sa mirë me pas një shok si granite. Qa ta e kem shok. Granite si shëqmimët, sepse kafe tashme në Feriza e di që kanë qenë dikur 50 cent. Mirë po tash zhëtjet e më shumë pak po ngritën. Për ty, a ka rëndësi kjo, apo me pak mund është mja dalë gjitha? Jo, normal që ka rëndësi, janë rritë shmimet. Shumë... Mirë po nuk qënë pesht e kjo. Qënë pesh, më rrallë pa paguj. Granit e ka zemë në madhe dhe nuk besej që ka problem. Falim diri shumë djemë për kohën. Me pas një shok si graniti. Mirë më në gjesë, jemi drejtë për ditë nga koalicioni, a mundëm t'ja bëj një pyetje? Në regull, vazhdojmë edhe më ti, sepse disa dhe hezitojnë të asin.
Mirëmëngjes, a mundem t'ja bëj një pyetje? Rregull. Përshëndetje, a mundem t'ja bëj një pyetje? Jemi drejt për drejt nga Koavizioni? Në rregull. Përshëndetje, a mundem t'ja bëj një pyetje? Jemi drejt për drejt nga Koavizioni. A mundem? Doj me ditë se kush po pagon sot kafe? Zakonisht pagon kë, po ka një arredhone. Cishtë? Ju paguni më shumë. Mirë po, në raporti ju cilë është? Jemi qeftë burë e gru. Po, zakonisht në qiftës gjithmonë burat kanë dëshirë me pagu. Mirë po, kur deni në rrethin shoqëror, paguni ju më shumë, apo ata juve? Është si njësaj, mërej, është njësaj. Mërët për njëre e zgjithë shqë njën e njëjtë, kështë që më nësej që është njëjtë. Mi po si shqin i qmimet e kafe, sepse dhe këto kam pasur ngritja? Mërej që du të më ngritë, alo. Më ngritë më shumë. Po, në krasim me pagat e qytetarve, me ndonë që mundet me përbalu? Vetë me mënyrë me largu rininë prej kafeve dhe me ishtime o morë me sport dhe me diska tjetër, po mduket që vetë me shprejtë ka me i rritë qmimet. Po mduket është. Mirë, është mendimi ju. Po ju në rrethin që shorë kur dilni? Pagun edhe ju? Edhe na është një soj, e kemi me rëndë. Falënderi shumë për kohën. Një ditë më barë juve. Ishtë të thumë disa vegetarve, mirë po dhe disa pa tjetër që deshtën të na u përgjigjën. E bëj me rëndë kështo, besoj që shumë i capi nishtë e kemi edhe këtë rutinë, që nish ndo njëherë paguajmë dhe ndo njëherë nga paguajmë të tjerët, mi për më rëndësi është që ta kemi një shëshni të shëndosh, edhe të kemi me këtë dalim, edhe pse jo, të kemi për çka të bisedojmë për gjanat mira. Shtu që unë për bësej që keni i pasur dhe qaset mira edhe nga kjo pjesë, i patëm disa më gjendimit të qëtarve dhe gongje, bësej që me kaqë mundem me përfundu linën direkte duke kalu të kjo në studio.